Që era për cilat Albin Kurti nuk nin për ato marveshe. I ka zgjell një marveshe me aktualizu tash, që une menoj, këtu nuk e dim sakt, se Albin Kurti nëse na tregon që aty dasht me bo me këto veprime, atëherë, sepse jemi në një fazë shumë delikate, jemi në fazën e shkumjes drejt marveshes të madhe, tash për shujim, se s'fokuzojna me qujtë finale, pasi që nuk pritëm me qenë finale, ose gjusën finale, si që për thëtë. Tash, janë dy mundësi me cilat Kurti ka mundë me shku, dy qëllime, jo s'mina bashkë shkurt me shku, do të mundona me përmëllim. Qëllimi parë është këto që po diskutohet, që më dhonë, egziston një farë narrative, një farë opinioni që është kriju, mas reagimeve shtetet bashkumet Amerikës dhe bashkimit Evropian, veneve të bashkimit Evropian, që kryeministri Kurti po do me pri shlojën. Gjo që deri sa reagun se dhe bashkumit Amerikës dhe bashkimit Evropian nuk po nërjushe, u interpretu nërjushe, u tha si kur kryeministri Kurti lëshoj pe, nuk e implementoj marveshën, po mas ne kjo e ndryshoj narrativë, te kritikusit po flasë. Nëse është kjo, atëherë përribe, Kurti po dënë me pengu marveshën finale edhe po nëzirë marveshë faret parënsishme, ashtu si që tha Hilli që atje po rrezikohemi musulmun nga bomba atomike, na po flasim për targa këtu, për gjëra shumë triviale, ma dje është triviale kjo temë në këtë fazë. Që të tërmija shosh ka po nëzirë. Po është edhe një mundësi tjetër që kryeministri Kurti, qeveria Kosovës, në këtë rast po e përdor një taktik në dialogun me Serbinë, po jo për targat, jo për qështje teknike, sepse vetë zoti Kurti ka qenë a insistusi që ka thonë kalumën, nuk du të më marrë me qështje teknike, na du të më marrë me temën e madhe, me mëri marveshë. Shumë që ka thonë. Jo, ka thonë edhe qërët, po në kjo është interesi Kosovës, nuk është, kur e këtojnë gjithë, është interesi Kosovës, edhe nuk është interesi Kosovës më marrë me targa, me gjana shumë dvogla. Po, zotit Kurti është kërku me shty për 10 muaj. Këtë rast zoti Kurti ka mbindjen që po e shtin këtë temë si pjesë marveshës finale, sepse çështja e targav nuk është cilët e njëftimeve. Targat po flasim për një identitet të asaj pjese, që sëllë po dojnë me kriju identitet, do thëtë një ata veqë kanë bagjësën e në marveshje. Te kuptam pra pse e ka zgjidh marveshjen për targat? Fërkësot asociacionet, cilë mund të ketë targa të veçanë. A që e ka zgjidh një? Ja, së thashë dhe. Nuk thash, unë për temë tjetër kem të folë. Për Miloševićin që doshte me... E ka zgjedh një marveshje me zbatu, po jë ka dhe tjera. E këto ka zgjedh se kjo është marveshje... Në atribute të... Sërp, shamu ka një... Po më përqen që pëmbrojnë ma mirë së na, vazhda. Pëmbrojnë qëndrimin e Kosovës, interesin e Kosovës. Bravo. Zoti Kurti është për interesin e Kosovës. Jo që doherë, Zoti Kurti, asë qeverit e kalume kanë ditë me që interesin e Kosovës për para. Shtu që... Kër e ka gabim, në këtë rastu nuk e di qëllimin, në thash, nëse e ka qëllimin e parë, me e prish marveshën finale me sabotua, atër është veprimi gabum. Po, Zoti Kurti nuk po dënë me e lonë që qështja targave mu diskutu me një moment caktum, kur vjen mu diskutu qështja asociacionit. Që sërbët kanë me kërku në atë fazë, ata me pas targat tyne. Edhe, Zoti Kurti po do me imponu një marveshje që është mëri maherët, që mësme pas targat tyne, po me pas targat 0-2, si që ka Mitrovica, dhe më do që është qanë dhe rajonalin e të pjesë. Kjes ka me mujtë me ndohë dhe asë njëherë, po qka ka me bo Zoti Kurti për bindjën demo, se Kosova në këtë rrasë, se s'po du me thonë Zoti Kurti ekskluzivisht, është përfaqësimi Kosovës. Kosova në më në caktum, ka me lëshu pe edhe asaj pjesë ka me adhonë një identitet targav, që ka me përcaktu identitetin asaj zone, për shumë si rajoni Gjakovës, rajoni i Mitrovicës, se s'mullet Mitrovica jugut më bo qëndra e aty në 4 komunave. Ka me qenë Mitrovica dhe mirë, dhe ka me qenë një 08, shose një ku e diur, një diçka tjetër, por në kuadrët marveshës finale dhe Kosova këto me faturu si koncesion. Sëpse ne jemi në një fazë kërë këna me bo kompromisë, ka me bo kompromisë, ka me lëshu pe Serbia, ka me lëshu pe Kosova, dhe ta është i dush me pas instrumente për me lëshu pe. Në momentin e fundit, ti kemi thonë, po, na po lëshojmë pe, kemi pas një marveshje të kalume, që kemi bo me 0-2, e ta është po e shkelim, po e lëshojmë pe, po e bojmë 0-8, që një koncesioni joni, hajde cilë është koncesioni juj. Kjo menaj që është strategia e qeverisë Kosovës këtë rast. Kjo është strategia e mirë. Ka elemente strategike, definitivisht. Deklaratën e...